Sëmundjet infektive shkaktohen nga mikrobet, disa mikroorganizma të padukshëm e sy të lirë, të cilëve u duhet të pushtojë një organizëm pritës për të shumuar. Shenjat e shkaktuara nga një infeksion varen nga vendosja, natyra e infektimit dhe lloji i mikrobit. Dy llojet kryesore janë bakteret dhe viruset. Këta të fundit janë më të vegjlit në madhësi dhe janë në gjendje të sulmojnë thuajse çdo organizëm të gjallë për ta përdorur atë si pritës. Virusi pushton qelizën pritëse dhe përdor pjesë të saj për t'u vetë shumuar. Me të shumuar, shpërndahet nëpër trup e mund të infektojë madje edhe individ të tjerë. Jashtë organizmit pritës, viruset mund të jetojnë maksimumi vetëm për disa minuta. Në ndryshim, bakteret janë shumë më të mëdhenj se viruset, jetojnë thuajse kudo e shumë prej tyre madje nuk shkaktojnë infeksione. Bakteri shumohet me anë të ndarjes. Me kushtet e përshtatshme ushqimore dhe temperaturën e duhur, disa mund edhe të ndahen çdo 20 minuta. Normalisht, bakteret në sistemin tonë të tretjes ndihmojnë në shumë procese, por me rënjen e imunitetit, çrregullimi i balancës mund të sjellë diarre, kapslëk dhe dhimbje barku. Viruset e disa lloj bakteresh mund të shkaktojnë infeksione, e sidomos tek fëmijët ku imuniteti shpesh është më i dobët. Në vendin ku shfaqet, shkaktojnë skuqje dhe ëndje. Shenjat më të zakonshme për të kuptuar se kemi të bëjmë me një infeksion bakterial apo viral janë temperatura, lodhja dhe gjendja e këputjes. Përgjithsisht, infeksionet virale janë më të lehta dhe kalojnë vetë. Zhdukja e viruseve është e vështirë, e deri më tani janë prodhuar mjekime të posaçme për të luftuar vetëm disa viruse të caktuar. Ndërkohë, edhe infeksionet bakteriale mund të kalojnë vetë, por nëse nuk ndodh kështu, atëherë rekomandohet një antibiotik. Por kujdes, ky i fundit ka fuqi vepruese vetëm kundër bakterieve, e jo kundër viruseve. Ndaj, duhen përdorur vetëm nëse e këshillon mjeku. Për të gjithë, e sidomos tek fëmijët të cilët kanë më pak vëmendje, është e rëndësishme të parandalohet shprapja e mikrobeve. Higjiena e mirë luan një rol thelbësor. Sigurohuni që fëmijët të mësohen të lajnë vetë duart rregullisht me sapun. Të gjithë pjesëtarët në familje dhe jo vetëm, duhet të mbulojnë gojën kur kolliten apo të shtin. Kujdesuni edhe për çarjet më të vogla, duke i disinfektuar, edhe nëse fëmia thotë se nuk i dhemb. Po ashtu, lani me ilaç edhe pjesët ku përgjithsisht mund të grumbullohen mikrobet, si kuzhina, lavamani, dorezat, madje edhe ato të videolojrave e të gjitha llojet e tastierave. Të njëjtën gjë duhet ta bëni edhe me tualetin. Po ashtu, veprimtaritë fizike për fëmijët dhe një dietë e pasur me fruta e perime e përmirësojnë imunitetin.